Me thonë drejten, e prita atë neshi me emocione, në fakt, po jo me ka shumë emocione. Kur hina në fush ishte kajt tjetër, kajt tjetër. Besaj që shkaj mirë në aspektin e ekipit tonë, por prepsi prep zemrë rrote, për një javë. Po varësi se unë lasë sot për partizanë.